pra, doj unë jo, jo, mendimin tim, sepse ti me Zhakun nuk po më lini të flasë. Mirë, dakor. Dhe tani, nuk është kuptoni, po ke që nuk po debaton me ne. Fjalët e mia. Nuk po debaton me ne. Po i quen zonja legatari, jo Zhakun, zonja Pano. Ju jam zonja legatari. Ne nuk kemi konfidencë. Mos më drejtoni me konfidencë, ju lutam. Mund të jenë kundër familjes, mund të jenë kundër grave, mund të urrejnë burrat. Po jam e të kam ty e të kam Zhakun këtu. Tani, ti me ndonjë që po debatoj me juve. Po debatoj me juve. Mund të reflektoni një ideja tjetër. Ideja është kjo. Një sekond, ti po thua që unë urrej gratë, që familje unë urrej burrat. Unë të njoh fare. Atëherë, po të shpjegoj, je duke debatuar ose me fantazitë tua, ose me disa njerëz të tjerë. Mirë, faleminderit. Vërtet nuk të njoh. Mirë, në rregull. Atë me shumë sinqeritet. As unë nuk ju njoh. Po po them që në lidhje me atë që po debatojmë këtu, nuk kam se si të them. Me çfarë po diskutojmë këtu, unë po them që në asnjë dimension nuk ka sens të thuash që unë urrej burrat ose gratë. Apo unë urrej familja, apo unë urrej fëmijë. Dhe asnjë nga ne këtu nuk e bën këtë. Tu ose ke që interpretuar fjalët vetë me qëllim, ose pastaj ka një kështu që Zonja Pano është mësuar të debatojë me disa njerëz të lajthitur që nuk janë në këtë studio. Dhe ky është problemi. Tani nga që ne jemi racional, më kupton dhe këtu është në debat. Ka nevojë për një antagonizëm. Ka nevojë për një antagonizëm. Si përpiqet të marrë fjalët e tjerë. Nëse nuk ka antagonizëm, ka një populist. Ja, nga eksperjenca tani, ke një populist që merr fjalët e tjerëve, i shtremron, e ngre një teori mbi atë shtremërimin. Tani tani te ka mbarë fjalën, ka mbyll fjalën. Ka mbyll fjalën dhe flas. Tani po e shoh që pas ka dy agjenda këtu dhe jo një. Nuk ka fare agjendë me ba. Po të shkar pak më herë dhe i kështë gjithë të treja. Tani ne nuk kemi pse debatojnë me idenë që... Praktikisht, po të shvendosim nga debati, po prodhëm zhjumë të panevojshme. Vetëm unë jam me agjendën e nusës, më duke. Edhe unë jam me të nusës. Ne jemi ke dhëndri tani. Më fal, a që ti bëjmë të qartë, a cilat janë tre agjendat? Agenda UOK, pra dhe agenda konservatore për të cilën u fol në fillim të emisionit. Ishte një batutë vërtet më ishte edhe një sponsorizim, bëja edhe unë agenda në direkt, po. Ishte një batutë, ishte batutë për ta. Ti je konservator, ti je liberal, këto nuk ishte një batutë. Është një agenda, ju se ka vimin të emisionit, ju se ka për ta nxjerr, për ta nxjerr nga sherrri dhe për t'u kthyer te. Për mbyllë endrit shkojmë në. Ne kemi shumë gjëra të përbashkëta këtu dhe po prodhojmë debate që nuk i kemi dhe që nuk janë në këtë studio. Ky është Elbi. Pra, për t'i vënë një kokë gjës, praktikisht ka disa gjëra që kanë lindur si patriarkale, janë trashëguar si patriarkale, po mund të ridimensionohen. E para, e dyta, ne duhet pozicionohemi në lidhje me patriarkatin, e shohim si pozitiv apo negativ. Dhe këtu mund të kemi një debat pa ofenduar njëri tjetrin. Pra se këtu pa ofenduar njëri tjetrin. Pyeta Linda, sepse Linda ta ne kemi parë vetëm në këndvështrimin negativ. Pikërisht. Cili është këndvështrimi pozitiv? Këndvështrimi pozitiv është ky se unë e thash disa herë, po ju nuk dëgjoni. Unë merrni fjalën dhe i transformoni. Ideja është jo ti. Ideja është kjo. Burri dhe gruaja janë të barabartë në vlerë, po kanë role të ndryshme. Si pas besimit të krishterë, që Endri e përmëndi dhe thashtë... Ti populisti. Ideja është që buri është koka e shtëpisë. Dhe gruaja është bashkë me burin për të qeverisur familjen. Por koka është buri. Është qafa. Është qafa. Kjo është bindja që ke. Absolutisht që ka. Dhe akord të qartë në bindjen e saj. Dhe nuk është negative që burri të jetë koka e shtëpisë. Kjo nuk do të thotë që një burri vërtet është një burr që e do gruan e tij, i do fëmijët e tij, është prezent në rritjen e fëmijëve të tij, siguron për familjen e tij, është një burr që kujdeset dhe është një burr që mbron, e mban gruan në krahun e majt, që në rast se do të jetë në rrezik, do ta mbrojë. Mos ta rrëmbejnë. Tani nga një burr i tillë, do të vëmë dhe ne pikat mbi, ne nuk kemi ndonjë të keqe nga një burr i tillë. Nga ata burrat që nisen me këto premtime dhe dalin ndryshe, ka shumë probleme. Ka shumë. Por ne nuk kemi për të diskutuar. Jo, Iva, më fal, do burrave do me qëndrimin që burri është koka e shtëpisë. Shiko Bjeta, unë vajtohem me qëndrimin që asnjë nga familja askush nuk ka keq. Nga një burr që kujdeset për familjen, nga një gruaj që kujdeset për familjen, nga dy partnerë. Është dyshona që të kujdesen falët për njëra tjetrën, kjo është reciproke. Në 2000 vjet. Por që do ka një kokë shtëpia dhe është 2000 vjet. Jemi 2023, ka kaq të flas. Edhe nuk ka për të ndryshuar ndonjëherë. Akoma nuk është shpikur. Akoma nuk është shpikur. Akoma nuk është shpikur. Ka negativ një mekanizëm që të funksionojë më mirë dhe që të jetë më mbrojtës sesa familja. Nuk është pikur. Çfarë ka negative këtu? Por kjo nuk do të thonë për mua, nuk do të thonë që nëse ti për një arsye, për një tjetër, këtë kokën e shtëpisë nuk e gjen,
të humb rrugës, ndodhin lloj-lloj gjërash, të quhet fatkeqësi dhe ti të jesh një grua pa kokë. Jo, në këtë moment. Jo, familje pa kokë. Praktikisht je familje pa kokë. Pse ka? E para mund të gjendet kokë tjetër në këtë rast, se jemi në një shoqëri moderne. Jo, nuk e le. Drejtë transplanti i kokës nuk është asnjësia, nuk e ka siguruar dot. Simbolike pastaj në kimi. Kjo është pjesa pozitive, pra kur burri pranon zotin pastaj. Çfarë do të gjendë nëse merret ka mira? E pa të gjenerim. Tani ja ta shpjegon çka ka gjetur. Flasin ftuar, problemi nuk ka asgjë të keqe që burri të kujdeset për familjen e tij. Problemi i patriarkalit është që të udhëheqi familjen. Tutem tani mos bëj zhurm. Tani problemi është që vajza që lind te kjo familje nuk i trashëgohet më prona. Më kupton? Po, nuk jo, ka, jo, një sekond, një sekond. Ky është patriarkati zonj. Ky është patriarkati tani. Tani ose janë në patriarkatin o gënjeni kot. Jo, nuk është kështu, jo. Vajza nuk ndërron të bëhet priftëresh, të bëhet pra vazhdon me priftërimin. Të ketë karrierë e tjerë, të bërta dhe kishesh, sepse nuk i lejohet, sepse ajo është këtu, një shkallë më poshtë. Pra, praktikisht, ky është problemi, pra problemi që vajzave tona të brenda kësaj familje që praktikisht duhet funksionoj shumë mirë, i vendosin një tap dhe i themi ky është patriarkati i zonj. Pra, Endri, ndërkohë që është pozitiv. A ke vajza? A ke vajza ti? Tani ti do të shëndet të mbyllë vajza pilote, a ke vajza që ndërtojnë? A ke vajza që ndërtojnë mu që për shkak të feminizmit zonj, për shkak të Simone de Beauvoir, për shkak të feminizmit që ti nuk i njeh, sepse ti nje vetëm ato që urrejnë burrat dhe që ulurasin njësoj siç po ulëritet këtu. Pra ato nuk janë feministe. Feministet janë ato që kanë luftuar që gruaja, vajza, të ndërroj që brenda familjes të ketë të njëjtën perspektivë që ka djali, vaji vet. Të ketë të njëjtat drejta që ka vaji vet. Ka të tëra të drejta. Pra brenda kësaj familje, brenda patriarkatit, brenda kësaj familje, brenda kësaj familje të japim shanset barabarta edhe djemve edhe vajzave. Ky është problemi. Kto janë problemet e pabarazisë gjinore? Nuk janë këto se e solli babai në altar, e solli mamaja në altar apo ku diun se çfarë. Ky është problemi. Gocat fejohen ende 13-14 vjeç këtu në vendin. Ku do bëj babai vendos ende për vajzën. Po shkonin në ekstreme mi shpirt, po rini 80% çi familjeve normale. 80% çi familjeve normale në Shqipëri o Iva. Sepse par dje ku dojë një grua në mes të rrugës dhe kjo është familje patriarkale. Ka të çmendur plot. Ka të çmendur që Shqipëria është e mbushur me dogma patriarkalizëm. Çfarë ka të çmendur plot? E thënë grua. Ka gjapë sa ku që janë ndosë në pesë familje, nuk mund të nuk po të na bëj 5%. Ne bëjmë një javë kemi pasur shtatë që kanë vrarë veten, nuk ka. Ja për çfarë? Po Endri, a pra, po shkon në familjes nëse vajza ndërron të ketë një shansë me djalin. Jo, more ç'po thua tani. Atëherë kush është kundër familjes? E mirë, po rri dhe unë mos. Kush është kundër familjes? Pa ne po themi që vajza e familjes duhet të ketë të njëjtat shanse me djemt. Unë po rri. Se që ka kundër familje. Se është për bota familje. Kemi duke bën. Se bën familjen shanse barabarta. Sapo i pohoj abjetës që ky burri që po merrnim, ky burri ideal. Ky burri ideal që kujdeset për familjen, un thash është një burr, okay? Ti thua që ky burri ideal nuk të lë që të shkosh në punë. Po shtam ram gjithë dakord. Nuk të lë që të bëhesh priftëresh. Jo, po të shpjegoj patriarkati, po ta shpjegoj se ju se kuptoni. Ne dëgjojmë njëri tjetrin, nuk bëjmë ndryshuar, nuk kemi ndryshuar. Nuk ka ndryshuar. Si është kthi shekë, më shpjegoj. Nuk ka ndryshuar o Iva, si është kthi shekë, më shkoj jepi, si është. Te dogji në mes të rrugës, ja ta them ose si është patriarkati. Atëre. Ky patriarkati kthi shekulli është që babai merr beben dhe ndron dhe pelenat e bebes. Ushqen dhe beben. Po ti këta, ti që dhe hanë këtë burave, ti këtë burave që dhe halin, ti the ata të shkretet janë feminizuar, se burin zdo që dhe halin të këtë fare një, jo është të razigjinore, jo është të razigjinore, jo është feminizmi, kjo është feminizmi, janë ato që urejnë burat. Ti me shakur merë një fjallët, i keq interpretoni dhe ngrinë një teori tjetër në atë. Ideja është kjo, nuk po them që jeni të ligjë, absolutisht. Keni një agent nga mbrapa, merë një fjallët dhe ngrini një teori tjetër që nuk po flitet këtu. Qa po flitet këtu është kjo? Është bekim që babai dhe nëna të dytë kanë rolet e tyre në rritjen e fëmijëve. Ska debatu, jemi dakord. Është bekim që babai, burri, e pranojmë idenë që burri është gjyetar? Buri del buri po, del në Hunter Gatherers para 15 vjet. Para 15 vjet është ndryshuar. Nuk mendoni që ka ndryshuar natyra e burrit. Edhe të mbrohem, nuk ka sa patjetër ndryshuar. Ka ndryshuar natyra që ka ndryshuar. Unë të sigurojmë shumë familje, dieta, shumë familje ku janë gratë që bëjnë nga dy punë dhe shumë mirë bëjnë. Janë gratë se mua edhe kjo ndarkesa që i vesh në një shoqëri burrave, që burri duhet të jetë ky dhe ky dhe ky dhe ky dhe duhet të mbajë të gjitha, edhe ky është një presion shoqëror që ne bëjmë mbi burrat. Të them një gjë, dieta, ne gratë do të marrim përgjegjësitë
mbi veten tonë të mos kërkojnë na dalin burra, na dalin burra për zemër, në çdo gjë, për çdo gjë. A thua jemi do të shumë familje, ka shumë familje dhe po ti referohemi disa rasteve në fshat apo në qytete në më të vogla që thot Xhaku, burrat mund t'i kesh ende në kohën e çajupit, që janë akoma duke pirë, duke bërë sherrë rrugëve dhe gratë që punojnë gjithë ditën. Jo të gjithë burrat ashtu.